Dy persona u konfirmuan se kishin ndërruar jetë dhe disa të tjerë kishin rezultuar të zhdukur, pasi shiu I rrëmbyeshëm I sjell nga Stuhia Alex shkaktoi përmbytje shkatëruese përgjatë bregdetit të Rivierës Franceze dhe zonave të brendshme. Shumë ura u shembën dhe rrugët u përmbysën, ndërsa lumenjt dolën nga shtrati tyre. Departamenti Alpes Maritime kishte paralajmëruar më herët për motë të keq. Të shtunën në mëngjes, ndërsa shirat u lehtësuan, u hoq paralajmërimi I nivelit të kuq, por ndikimi I përmbytjeve ishte ende I pranishëm. Ekipet e shpëtimit dolën në terren gjatë natës dhe orëve të para të së shtunës, por po pengoheshin nga ujrat, të cilat kishin bllokuar shumë rrugë në zonë. Të premte në mbrëmje, mijëra shtëpi mbetën pa energji. Si shërbimi zjarfikësve, ashtu edhe autoritetet lokale u kërkuan banorëve të qëndrojnë në shtëpi. Si pasojë prurjeve të mëdha të ujrave u shkatërrua një ur, u dëmtuan shtëpi, ndërsa u përmbytën stadiumi dhe varezat. Lumi I varë gjithashtu ishte subjekti një paralajmërimi të kuq për përmbytje, pasi nivelet e ujit u rritën në nivele rekord, sipas disa raporteve.